Nëse mendarin e re administrative është menduar që territorët të kenë më tepër zhvillim dhe vëmendje ekonomike dhe infrastrukturore, kjo gjë nuk po ndodh njësoj në realitet. Rruga që shihni në pamje ndodhet në fshatin Kotër, ndërsa Lill në fshatin me superstradën kryesore. Banorët shprehen se ky është i vetmi aks i lënë në mëshirë të fatit, edhe pse të gjitha linjet e tjera të rrugëve janë rikonstruktuar. Na banorët i fshatit Kotër e deshën e thanë për këtë rrugën, që është kret e mjerume, prej vitesh, që lidh kret zadrimin për thush, lidh kret fshatat, është një rrugë qendrore, që të vendorëm da, edhe ne të letësojnë pak punë, se nuk shtohet më ai shto. Me pas me rregullu, mirë bën. Po më në qizme. Po, kja dërë me Enver Hoxhën e shto, pa godit kush gjem. Kja rruga është kështo se madhë me tanë kohën kështu ka kënë, qysh me para dhe para demokracisë, po mas demokracisë e mrapa, kështu ashtë tanë kohën në balë, ti esh mes zadrimës, sët, e shumë ofër autostratës, e shumë ofër gjanëve shumë të mira, e ti jetosh në këtë gjendje, asfalti ka shku sot edhe në theth, edhe në Kashnjet. Rruga Kotër në Nshat është e gjatë vetëm 1 kilometër dhe ka mbetur në gjendje të rënduar infrastrukturore. Fatkeqësisht, ajo i përket njësisë dajçi Zadrimës që lidhet me Bashkinë Lezhë, teksa është një aks mjaft i rëndësishëm për lidhjen e fshatrave të Bashkisë Vau i Dejës në këtë zonë. Sezoni aktual dimror ka qenë mjaft i vështirë për familjarët e këtij fshati, të cilët jetojnë mes gropave dhe baltës, duke qenë pranishme në çdo muaj të vitit. Të mënjanuar dhe pas një sinjal pozitiv se një investim i shpejtë mund të vinë në ndihmë, ata po mendojnë të mbledhin fonde private për asfaltimin e këtij aksi, i cili kërkon edhe një kanalizim të rregullt ujrash.